Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të këndshëm. Genta Ismajli përfshihet në një aksident të rëndë automobilistik në Amerikë. Genta Ismajli është përfshirë në një aksident automobilistik në Amerikë. Sipas burimeve për emisionin InHold, këngëtarja e njohur u godit nga një policë në Shtetet e Bashkuara, konkretisht në Chicago. Pas momenteve të vështira, mësohet se tani ka filluar të marrë veten dhe është jashtë rrezikut për jetën. Vetë këngëtarja nuk ka bërë asnjë deklaratë publike për lajmin e ditëve të fundit, por nga burimet afër saj mësohet se gjendja shëndetësore është nën kontroll. Megjithatë, aksidenti e ka ndalur për momentin realizimin e koncertit të saj. Për të cilin ka kohë që ka nisur përgatitjet, Genta Ismajli flet për rikthimin në skenën shqiptare me këngë të reja, pas një periudhe të gjatë larg skenës muzikore. Genta Ismajli ka konfirmuar rikthimin e saj në muzikën shqiptare me projekte të reja. Në një intervistë të fundit, këngëtarja e njohur u shpreh se është e entuziazmuar për këtë fazë të re të karrierës së saj dhe se ka përgatitur disa këngë të reja, të cilat do t'i publikojë së shpejti. Genta tregoi se rikthimi i saj është menduar me shumë kujdes dhe përkushtim, duke sjellë një stil të freskët dhe të ndjerë për adhuruesit e saj. Ajo falenderoi fansat për mbështetjen e vazhdueshme gjatë viteve dhe u shpreh se ndjen një përgjegjësi të madhe për të dhënë më të mirën në këtë rikthim. Genta premtoi se këngët e reja do të jenë plot energji dhe do të mbartin atë stil unik që e ka karakterizuar gjithmonë, duke krijuar pritshmëri të mëdha për publikun shqiptar. Me projektet e reja dhe një fokus të fortë në muzikën bashkëkohore, Genta është gati të rikthehet fuqishëm në skenë. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.